Shpjegimi librit Virtytet e të dërguarit të Imam Tirmidhiut sipas versionit të Sheikh Albanit, shpjeguar nga Hoxh Magjistër Xhelatin Leka. Ky libër trajton detajisht jetën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, fizionomin, moralin, ibadetin dhe shumë çështje tjera që ndërlidhen me jetën e tij të bujshme. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الله عز وجل فالمدرويم بريتي نديم ذي فالي كركويم përshëndetjet e përzemërta pejgamberit sallallahu alaihi wasallam i adërgojm dhe secilit musliman që ecë pas rrugës e pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam. Vazdoj me temën e radhës nga libri Virtytet e pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam të Imam Tirmidhiut, ku deri tash kemi arritur te tema abdesi i të dërguarit të Allahut para dhe pas ushqimit. Si që kemi tregu në dersin e kaluar, abdesi në gjuhën arabe do të thot el-wudu. El-wudu është abdesi që përdormi ne, dhe bëhon edhe në gjuhën tonë me këtë shprehje. Por që transmitime të shëriatit është përdorur e njëta shprehje për abdesin që na e përdorim para namazit, dhe po ashtu është përdor edhe për larjen e duarve, gojës, hundës, ndoshta edhe ftyrës, pas ushqimit. Edhe kjo është përdorur, është thënë edhe për të si abdes. Andaj, në transmitimet javën e kaluar, tregum se kur është përdorur nga një herë abdes, ka pas për qëllim larjen e gojës, hundës dhe durve pas ushqimit, e nga një herë ka për qëllim abdesin, të mund që shmarëmi abdes na për namaz. Ky titull këto, tash që ka përkthy Hoxha dhe që që ka sjell autori arabisht, i përfshin të dy rastet, edhe e përfshin abdestin e njohër, cili bëhet para namazit, pashtu edhe e përfshin larjen e durve, gojës, hundës dhe ftyrës, faktikisht për larjen që e përdorim edhe në ditën e sotit kur tajmë ushqim, në që mos me mbet diçka nga pjesë e ushqimit në gojë. Hadithi i parë transmetohet prej Ibn Abbasit radhiyallahu anhu, thotë kur i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam u kthye pas nevojës së kryer, i sallën ushqim dhe e pyetën, a të sjellim ujë për abdes? Pejgamberi sa më thot, më është urdhëruar që të marr abdes kur dua të falem. Në këtë hadith tregohet një çështje prej çështjeve që ndërlidhet me abdesin. Është për qëllim tamam abdesi për namaz. E që është për qëllim se a është prej sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që sa herë që e prish abdesin me marr abdes apo nuk është prej sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam apo çështja është e lirë, është e lirë në dëshirën e njeriut. Ky hadith po e tregon këtë pjesën tjetër që nuk është patjetër që sa herë që e prish muslimani abdesin me marr abdes. Për arsye se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po thotë unë jam urdhëruar që të marr abdes nëse ngritem për namaz. Faktikisht urdhërimi, ajo punë më e madhe që duhet ta kryej abdesi është namazi. Ose edhe adhurime të tjera të cilat bëhen me abdes, siç është leximi i Kuranit ose edhe dhikri që e kanë pëlqyer dietart me çan personi me abdes kur të bëjnë dhikr, është e pëlqyeshme normalisht. Andaj pejgamberi sallallahu alajhi wasallam po donë më u tregu shokëve vet dhe muslimanëve përgjithësi që ajo çka duhet mos më diskutu që është e abdesit, pa asin diskutim mesin e tërë është kur dojmë më falë. Kurse jashtë kësaj qështë e është më e lehtë, qështë e është më e thjeshtë. Është një hadith tjetër për pejgamberin sallallahu alajhi wasallam që thotë, la ju hafidhu alel wudhui illa mu'min. Nuk kujdeset, nuk i rrin gati abdesit vetëm se besimtari. Minet gati abdesit me qenë vazhdimisht me abdes, vetëm se një person i cili e ka besimin e thellë në Allahun Azza wa Jall.
Andaj dietor thonë se kur i bashkojnë këto dy hadithe, këtë hadith që lexova dhe këtë që e thash për abdesin, thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka këshillu, na ka nxit që shumicën e kohës me qen me abdes nëse ka mundsi. Për arsye se je më i mbrojtur. Je më i mbrojtur nga ndikimi i shejtanit. Po ashtu edhe je më i pastër nëse don Zoti edhe ta mësh shpirtin në atë moment kur ti je me abdes, je më i pastër kur dish para Allahut azza wa jall. Mirë po, nuk është kjo çështje e patjetërsueshme. Nuk është kjo çështje e patjetërsueshme. Nëse prishet abdesi, ka drejt muslimani me nejt pa abdes. Edhe kjo është një vërejtje, faktikisht, për disa vlezër që nga njëherë atë shumë e teprojnë çështjen e të pasurit abdes, sa që bojnë hajgare me tjerë, të thojnë, a nuk pas ka abdesa, po e shkanetit dhe i tash me muet. Bo në atë aspektin që dohet nëse rrën me muet, dhe me pas abdes. Se qështu dohet më konë cilësia besimtore. Kjo është mirë, është mirë më mundu me ndajt me abdes, mirë po nuk është pa tjetër. Madje, edhe në xhami që shumë prej neve mendojnë që si thjesht në xhami dush me pas abdes, nuk është kusht. Edhe nuk është çështje obligative, edhe nuk është çështje që duhet pa tjetër me qenë ashtu. Jo, normalisht kur hin xhami më fal, me bo dhikr, normalisht kur hin më fal se ki qare pa pas abdes. Mi po nëse ki nevoj me hin xhami, ki nevoj me kry në i pun, në i diçka dhe me dal, nuk është problem. Nuk është problem edhe mos me pasën abdes. Pra, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, pasi që këtoja kanë sill ujin për me marrë abdes, ka thonë që jo se faktikisht unë jam urdhëruar me marrë abdes vetëm kur qohëm për namaz, ose për adhurime tjera që i ka vepruar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam dhe na ka treguar neve. Pastaj hadithi i dytë, edhe pse është i dopt për nga senedi, për nga zinxhiri i transmetimit, thot Selmani radiallahu anhu, lexova në Tevrat se bereqeti është në ushqim, kur pas ushqimit lahën duart dhe e pyetet të dërguarin Allahu sallallahu alajhi wasallam për atë, ai më përgjigj, bereqeti është në ushqim kur të lahën duart para dhe pas ushqimit. Ky hadith që thash është i dopt. Të dietarët thonë asnjë hadith nuk vërtetohet për pejgamberin sallallahu alajhi wasallam se është mirë, është e pëlqyeshme të lahën duart para dhe pas ushqimit. Kjo është dispozita. Domthonë nuk ka hadith që vërtetohet për këtë çështje. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, përveç këtij hadithi i cili është i dopt. Mirë po, kjo kanë thonë dietarët, kjo çështje shqiptohet në dy aspekte. Larja e durrëve pas ose para ushqimit ose larja e durrëve para dhe pas ushqimit, të dyjat. Ka thonë kjo çështje kshyrë dy opsione, dy aspekte. Aspekti i parë thonë, nëse dikush ka nevojë me la durrët, e din që nuk i ka durrët shumë pastërta. Atëherë për ta është mirë, është mustahab me la durrët para ushqimit. Po ashtu edhe nëse dikush han ushqim dhe pastaj i mbetet diçka për ushqimin në durrë, për lyhet faktikisht gjatë ushqimit. Edhe për këtë është mustahab, është mirë me la durrët pas ushqimit. Dhe aspekti tjetër thonë, nëse në një vend është traditë që të lahen durrët para dhe pas ushqimit, ose njëra prej këtyre dyja ose të dyja, pavarësisht. Atëherë është mirë që mi u përmbaj traditës të atij vendit. Për arsye se na e dim që në fe tradita është më rëndësi përderisa nuk e kundërshton në lidh shariatit, përderisa nuk e kundërshton në argument shariatit. Përndryshe tradita duhet më marr parasysh. Edhe mos më lën anësh. Për arsye se kjo e mban një far bazë të mirë të njerëzit që me qenë lidhja atyre me zveti ma e fort. Nëse shkëputën traditat kejtë, si cili vepron në kryen veti, mos pajtimi me styre ka me qenë ma i madhë. Dhe zënka dhe probleme me styre ka me qenë ma të mdhaja. Andaj edhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, momentin që ka pas një tradit, e cila nuk ka orë në kundrështim me shëriatin, e ka përkra. E ka përkra madje nëse ka qenë edhe pej pabesimtarve. Nëse nuk ka kundërshtim me shariatin, e ka përkrah dhe ka vazhdu, ka hecë këto, nuk është dallu. Dhe na kemi tregu ndërsët, në këto ligjërata kemi tregu që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam nuk ka qenë qëllimi kryesor i tij mu dallu pe njerëzve. Vetëm momentet kur e ka urdhnu Allahu azza wa jall mu dallu në aspektin e dispozitave. Po ndryshe nuk u dallu, ka jetu dhe ka nejt dhe ka bashkëvepru me njerëz sikur me qenë njëri prej tyre dhe mos me pas kur një far dallimi. Kjo sa i përket
bashkëpunimit të pejgamberit sa bashkëtesës me shokët e tij. Po ashtu të njëjtën kohë dhe shokët e tij musliman me pabesimtarët. Nuk ju ndallun çështje që s'ka pas nevojë më dallu, domthonë nëse nuk kanë qenë çështje fetare. Nëse kanë qenë çështje fetare, atëherë çështja ka qenë e prerë, e ndarë dhe nuk është diskutuar mesin e tyre. Andaj edhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam edhe te larja e durve para ushqimit, kjo pastaj shikohet edhe në traditën e njerëzve, nëse me një popull me një traditë duhet me la durt para ushqimit dhe pas ushqimit, dash marrë mos me la durt, atëherë nuk është mirë që si musliman, si hoxh, si praktikues i fesë, me thonë jo, se s'ka hadith, edhe nuk i laj. Nuk është mirë se është kjo keç kuptim i fesë. Mirë po, nëse është me një vend që nuk keç kuptohet dhe nuk don me la durt se edhin që i ka durt e pastërta, atëherë lejohet, çështë është çështja është e lejuar në të dy aspektet. Nëse nuk ka nevojë me la, atëherë ka drejtë edhe mos me la, edhe para ushqimit, edhe pas ushqimit. Pasi që për asnjërin pe këtyre dyave nuk ka hadith për pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ose nuk ka hadith të sakt nga pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Oh.